Në Serbi ka filluar të përhapet panik ndërsa në Prag është ndeshje me Shqipërinë. Nga Ministria e Brendshme serbe u njoftua se është arrestuar një shtetas shqiptar në kufirin e Merdares pasi tentoi të kalonte fanella me simbole të UÇK-s ndër të tjera. Federata Serbe e Futbollit ka publikuar së fundmi një njoftim, fillimisht e quan UÇK-n organizatë terroriste, ndërsa më pas paralajmëron se askujt që nuk i korrespondon emri në bilet me mjetin e identifikimit nuk du të futet në stadium. Njoftimi i Federatës Serbe të Futbollit. Me rastin e njoftimit të Ministrisë së Brendshme të Republikës së Serbisë se para ndeshjes Serbi-Shqipëri, një person u përpoq të kontrabandonte bluza, flamuj dhe kapele me shenja të organizatës terroriste UÇK, si dhe objekte të tjera të pa autorizuara. Federata e Futbollit e Serbisë shpreh mbështetjen e plotë për autoritetet kompetente në zbatimin e të gjitha masave të sigurisë. Ky rast konfirmon edhe një herë nivelin e rrezikut që shoqëron këtë ndeshje, për të cilën të gjitha masat e sigurisë do të zbatohen në mënyrë strikte dhe pa asnjë përjashtim. Biletat për ndeshjen janë të personalizuara në mënyrë strikte dhe nuk do të jetë mundur të hysh në stadium nëse emri në bilet nuk përputhet me dokumentin e identifikimit. FSS paralajmëron veçanërisht se në disa komuna të Serbisë Jugore ka interes për të blerë bileta në tregun e zi dhe ne paralajmërojmë se çdo blerje e tillë do të thoshte humbje parash, sepse në atë mënyrë hyrja në stadium nuk do të lejohet. Për shkak të nivelit të lartë të kontrollit, të gjithë çakmakët, paratë metalike dhe objektet e tjera të forta do të konfiskohen në hyrje të stadiumit dhe kontrolli do të kryhet në 2 pika. Prandaj u bëjmë thirrje të gjithë tifozëve që kanë bileta të vlefshme të vinë herët në mënyrë që të mund të marrin pjesë në fillimin e ndeshjes pa vonesë dhe në përputhje me rregullat. Siguria e lojtarëve, zyrtarëve, tifozëve dhe të gjithë pjesëmarrësve në ndeshje është një përparësi absolute e Federatës së Futbollit të Serbisë dhe autoriteteve shtetërore. FSS thotë se nuk do të lejojë që të ndodhë asgjë që do të rrezikonte zhvillimin e ndeshjes dhe në këtë mënyrë do të shkaktonte dëme konkurruese ose financiare për ekipin kombëtar, Unionin dhe shtetin e Serbisë. Të gjitha autoritetet e rendit dhe qetësisë do të reagojnë profesionalisht me vendosmëri dhe pavonesë ndaj çdo përpjekjeje për të shkaktuar një incident ose për të prishur rendin dhe qetësinë. Shoqata e futbollit të Serbisë falenderon të gjithë tifozët për mirëkuptimin dhe i fton ata të mbështesin ekipin ton kombëtar në sport me dinjitet dhe në frymën e lojës së ndershme.